Hajde një mu la me mu, po bëja e gore. Unë sot kam me prezentu dy produktet, këta besoj e keni pa, 100% e keni pa, se është tepër viral në TikTok, qysh e lanë shkëlqimin e flokëve edhe kur ti drejtosh ose kur ti finirat, sa mirë e lanë volumin e flokëve edhe sa shumë shkëlqim kanë. Për këta nuk pje fole shumë se besoj e keni pa. Që ky është shampuni që 2 muaj kom përdor ato me kafein, ajo më ka nimu shumë për ma jap një dendësi të flokut dhe pse tash jam pak pa la, edhe kur të lahen e shani sa shumë ma shumë volum kanë me pas flokt. Kjo është me birë, është edhe herb mint, është ashtu kur lani me ta, keni kujdes mos me hi në sy, edhe më duket janë me zbritje, që tash kështu që shkoni merrni gjithqysh. Shampunat e vetëm që jam të përdor që do kohë, janë shampunat e Kondales, që i marrë te Farma, janë edhe këta korean, kështu që une që këne nuk më pas flok, kam i qitë edhe do foto, qysh, do me thonë, mu kanë shpeshtu flokt prej kur ja kom nisë mi përdor qëto. Shumë pak pa la edhe gjendja nuk po duket mas mire, po duket mas si nana që bëhet gati me shti fëmijët me flajt. Edhe që shpesheni qëto zërë, a e dini pse? Jo, nuk është ajo që po menoni. Jem shku e kom bërë dhe një seancë me hek buzën nalt, që kur të keshë mos me ndal, diqysh më shkon tepër nalt qëto. E kom largu edhe pak fillar që më kish migru anash edhe nuk e kom ditë hiq. Tash, kur po keshe, po rrin buza pak ma poshtë, jo afër hunës. A po shihni? Kam e të edhe pak, qëto. Edhe e di që tash në për video kam e fol shumë weird, ama puna maskerinave. Unë e po shkoj biloj flokt, edhe tani kthena me kallzu me maskën fino, se ato du të me majt 20 minuta, tani mi la flokt. Okej, unë u lava, edhe tash i kreju flokt, i vendosëm kështu për mes, që janë era si shampuni tamam mint. Edhe e merrni maskën fino, edhe e merrni, do e përzi me ujë, ama une nuk po du. Këtë të i kam një. Okej, e merrni qëtu një masë, edhe e nesni i bën kështu. Flokt lagta dohet, s'tani do një mu mi la flokt atat. Edhe i bëni si masazh. Muj mi bu be e nuk jo rraj për një produkt kur ti tham që është mirë. Edhe definitivisht, a disa shumë jam gëzu që kena produkte koreane në Kosovë. Injoron e gjendjen, amo nuk po ma nin. Veç këshyne shkëlqimin. Oh my God. Tash po presim për 20 minuta, kena mi la flokt edhe kthejna ma si t'i finirat krejt. Unë jam la, a po shihni shkëlqimin që ma ka jep? Unë e pindrej flokt, edhe pastaj kthejna me u kallzu rezultatin tamam. Këshyne. Ma ka rigjeneru total flokun. Nashta kam i maj deri për ditëlindje qështu që mi la me mu kthjell ma shpejt. Edhe me nxis po pres mi pa flok tamam të kthjellta. Kështu që e ka qeky si bri. Okej, unë nuk kam fjalë për këtë produkt, këtë produkt mundi me gjetë te Cofarma. Kështu që nëse e dini, thank me later. Veç këshyrne, çfarë volume mi ka flokëve edhe sa shumë po vizllojnë. Është not. Ku me ditë nesër sa bukur kam u duk. Nuk kam koment. I love it. Natën e mirë dua.